Së fundmi kemi pasur edhe përmbylljen e konkursit për drejtor në shërbimin spitalor klinik dhe universitar të Kosovës dhe në krye të këtij institucioni kemi doktor Valbon Krasniqin, të cilin e kam në studio. Përshëndetje, mirë se na keni ardhur. Përshëndetje, faleminderit për ftesën dhe mirë se ju gjetëm. Ndoshta ende nuk ka përfunduar në tërësi, le të themi, i gjithë procesi, por ju tashmë vetë edhe me anë të pikëve dhe me komisionin vlerësues keni arritur ato pritshmëritë dhe jeni tashmë në krye të SSKUK-s. Dhe ju përgëzojmë dhe ju dëshirojmë punë të mbarë, sepse duhet të ketë shumë përgjegjësi të jesh në krye të atij institucioni. Po, faleminderit shumë. Është shumë e vërtetë, është një përgjegjësi jashtëzakonisht e madhe për të udhëhequr në shërbimin spitalor klinik universitar, sidomos në këtë kohë të pandemisë që ka përfshirë gjithë globin, përfshirë pra dhe Kosovën. Ne tashmë kemi bërë, mund të themi, një përvojë solide prej afër 7 muaj në menaxhimin e pandemisë në nivel të SSKUK-s dhe periudhat e cilat i kemi kaluar na kanë mësuar se si të reagojmë më mirë dhe si të përgjigjemi më mirë ndaj pandemisë COVID-19. Si ka shku, le themi, gjithë ky proces? Ka qeni mundim shumë për juve deri në përfundimin edhe marrjen e rezultateve dhe ku jemi aktualisht, do thot me përfundimin total të përzgjedhjes së drejtorit? Po, është një proces si proceset e tjera të konkurimit, pra që fillon me shpallën e konkursit, pastaj me seleksionimin, intervistimet, këto kanë përfunduar të gjitha, tani pritet në bazë të statutit të SSKUK-s edhe aprovimi final nga ana bordit drejtues të SSKUK-s. Ju them të drejtën, pjesën më të madhe të kohës ne jemi marrë me menaxhimin e pandemisë për faktin se jemi duke ushtruar këtë detyrë që nga fillimi korrikut të vitit të kaluar dhe pjesën më të madhe të kohës dhe energjinë më të madhe unë dhe bashkë me ekipin tim kemi përkushtuar menaxhimit të pandemisë COVID-19. Duke qenë sigurisht edhe i infektivës edhe aty në krye të detyrës prej fillimit, e thashë edhe në prezantim më herët. Kjo vetëm figura kryesore, le të themi. Në fakt kjo vetëm më ka kompletuar më shumë, pra duke ditur edhe anën profesionale të infeksionit me SARS-CoV-2 dhe po ashtu edhe përvojën menaxheriale dhe në institucionet e tjera të mëhershme, përfshirë edhe institucionet dhe projekte ndërkombëtare dhe sidomos kjo periudha 7 mujore në krye të SSKUK-s kur veç ne u përballëm me këtë pandemi. Ju e dini që Kosova regjistroi rastet e para në 13 mars të vitit të kaluar, tashmë gati po i afrohemi vetëm kësaj date për të shënuar edhe një vit nga kjo datë dhe më pastaj kishim një periudhë jo shumë të rënduar me numër të madh të rasteve nga marsi deri në qershor, ku numri pacientëve të spitalizuar nuk ishte i madh dhe arritëm që vetëm me kapacitetet e klinikës infektive të përballojmë apo të trajtojmë këta pacientë. Më vonë gjatë muajit korrik dhe gusht ne përjetuam një val jashtëzakonisht të madh të pacientëve, ku kishim mbi 650 pacientë të shtrirë brenda një dite për spitalet tona dhe në klinikat e SSKUK-s. Për të pasur një periudhë të qetë pastaj gjatë shtetorit dhe tetorit, mirë për nëntori dhe tetori ishin ndër më të rënda do të thoja për paktën për sistemin tonë shëndetësor në nivel të SSKUK-s, ku numri të spitalizuarve arriti mbi 1000. Megjithatë, me angazhimin e të gjithë profesionistëve shëndetësor, të gjitha spitaleve të përditshme dhe klinikave të SSKUK-s, ne arritëm që të rrisim kapacitetet më shtretër për të trajtuar të gjithë këta pacientë dhe arritëm që të gjithë pacientët e cilin kishin nevojë për trajtim spitalor të kenë një shtrat, të kenë mjekun, të kenë banat e nevojshme dhe asnjë pacient i cili kishte nevojë për respirator nuk mbet pa këtë respirator. Pra të gjitha ato shërbimet bazike për të gjithë këta pacientë u ofruan nga ana e shërbimit spitalor. Sigurisht, unë nuk jam përgjegjës për të folur për mjekësinë primare, por edhe aty është bërë një punë e mirë. Shumica komunave kanë aktivizuar qendrat e mjekësisë familjare për të ordinuar terapi ambulantore dhe për të mbikëqyrë pacientët që ishin me simptome më të lehta dhe që nuk kishin nevojë për trajtim spitalor. Ka qenë sigurisht edhe një mbingarkesë edhe për gjithë stafin, vazhdon të jetë sepse po e themi vazhdimisht, ndoshta kemi një rënje të numrit të infektuarve, le të themi këtyre dy muajve të fundit, megjithatë virusi ende po qarkullon, tashmë me një mutacion të ri dhe me ndryshimet që po i pason, por do të flasim sigurisht edhe për situatën me pandemi, sepse nuk mund të ikim duke ju pasur në studio dhe të marrim më shumë informacione, por duke qenë tashmë në krye të SSKUK-s dhe tashmë disa muaj edhe si ushtrues detyre, keni bërë një plan sepse nuk është gjithçka vetëm COVID-i, ka persona, ka nevojat e tjera brenda
që kërkës për intervenime? Keni bërë një plan se çfarë do të intervenonin, çfarë do të fokusoheni gjatë viteve sa jeni në krye të detyrës? Po, keni shumë të drejtë, sepse ne nuk kemi vetëm pacient prekur nga COVID, ka dhe patologi, pra ka sëmundje tjera dhe pacient që kërkojnë në shërbime të tjera. Jemi të vedeshëm që gjatë kohës së pandemisë janë cenuar deri diku disa shërbime, pra kemi pasur reduktim të këtyre shërbimeve, në veçanti me shërbimet e natyres kirurgjike, pra intervenimet që ne i quajmë të ftofta apo elektive, si dhe me shërbimet në ambulanca specialistike. Ne me gjitha çdo herë kur kemi pasur një përshmirësim të lehtë të situatës, kemi rikthyer këto shërbime, siç ka ndodhur edhe tani, ku nga 5 janari kemi rikthyer në tërsi shërbimet specialistike në ambulanca specialistike, po ashtu kemi rikthyer edhe programin elektiv dhe të gjitha klinikat e fushës specialistike kirurgjike kanë bërë planet dhe janë duke rikthyer planet, janë duke rikthyer programet e tyre për intervenimin intervenimet kirurgjike të natyrës elektive. Po ashtu shumica shërbimeve dhe gjatë kohës së pandemisë kanë funksionuar, do të themi, në mënyrë normale për atë sa kanë qenë kushtet normale. Mos harrojmë klinika obstetrike ginekologjike dhe reportet ginekologjike në të gjitha spitalet e përgjithshme kanë funksionuar në mënyrë me kapacitetet të plota, janë ofruar shërbimet, pashtu klinikat pediatrike, pashtu shërbimet emergjente, pashtu mos harrojmë edhe shërbimet për pacientet me smundje malindje nga ana e klinikës onkologjisë, dhe pothuajse shumica e klinikave kanë vazhduar me ofrimin e shërbimeve, dikon më pak, dikon më shumë, pra dikon të reduktura, për shkak të vetë natyres që është dashtor reorganizohet. Që përmendi një fakt, dikon rrët 1950 punëtor shëndetësor ne kemi reorganizuar gjatë kohës e pandemis, pra është dashtor nga klinikat e tjera të dërgon për përforcime në klinikat ku janë trajtuar pacientet me COVID. E dini që të gjitha spitalet e përgjithshme kanë filluar dhe kanë trajtuar pacientet me COVID, pra ka qenë një nga vendimet tona, do të thoni, më të rëndësishme gjatë kësaj kohë, decentralizimi shërbimeve dhe trajtimi i pacientëve nga të gjitha spitalet, ndërkohë që ne që QK kemi qenë të detyruar që 5 klinikat i shëndrojmë në të ashtu quhet klinikat COVID ku janë trajtuar pacientet. Sa i përket planeve, ne edhe gjatë kësaj kohë, gjatë periudhës 7 mujore, kemi identifikuar nevoja dhe kemi identifikuar shërbimet të cilat ka nevoj të avancojnë edhe më tutje. Në radhë të parë, ne do të ngrisim disiplinën në punë, pra do të ketë një vlerësim dhe një performancë më të mirë të punëtorëve shëndetësorë, duke respektuar detyrat dhe obligimet e kontratës se cili punëtor i punësuar në shërbimin spitalor klinik universitar, do të rrisim menaxhimin dhe llogaridhënien, përfshirë edhe transparencën ndaj të gjitha veprimeve të cilat dhe shërbimeve që ofrohen nga njësitë përbërëse të SHSQK-s. Jemi fokusuar shumë edhe në identifikimin dhe planifikimin e shërbimeve të reja shëndetësore që parashihet të futen për herë të parë. Tashmë ju jeni të informuar që në klinikën obstetrike ginekologjike kemi filluar adaptimin e hapësirave të nevojshme për funksionalizimin e shërbimeve të fertilitetit artificial, pra fekondimin artificial dhe laboratorit citogenetik. Ne jemi duke kryer punët ndërtimore në këtë klinikë dhe presim që brenda vitit të sigurojmë edhe pajisjet mjekësore të nevojshme për të shërbim dhe të fillojmë për herë të parë shërbimin e fekondimit artificial në institucionet publike. Brenda vitit apo? Brenda vitit, do të varet sa do të arrim të sigurojmë edhe pajisjet mjekësore, sepse punët parashihet të përfundojnë brenda gjysmës së parë të këtij viti. Pra, shërbimet e fekondimit artificial gjatë vitit 2021 do të fillojnë të ofrohen në klinikën obstetrike ginekologjike. Sa i përket personelit, nuk besoj se keni probleme. Kemi personel dhe ka nevojë për trajnime, është edhe plani për këtë aktivitet, ndërkohë që sa i përket laboratorit citogenetik, ky do të bëj detektimin apo diagnozën e malformacioneve, anomalive kongenitale të frytit gjatë shtatzënisë. Për shembull, analizat e amniocentezës të tjera, ju e dini që asnjë institucionet private nuk janë bërë në Kosovë dhe gratë shtatzëna është dashur të shkojnë jashtë Kosovës për të kryer këto funksione. Mos përmendim edhe koston që është shumë të drejtë. Përveç kësaj kemi planifikuar dhe jemi duke punuar që ta funksionalizojmë në tërësi projektin e trajtimit të infarktit akut të trurit, pra të ashtu quajturin stroke center apo neurocenter. Jemi edhe aty duke punuar në adaptimin e hapësirave, ndërkohë që aparaturën e re angiografit tashmë e kemi siguruar, e kemi blerë dhe e kemi
e kemi në dispozicion dhe shumë shpejt edhe aty do të funksionalizohet në tërsi ky projekt. Kemi në plan edhe ortopedin spinale, një shërbimi cili ka munguar për kote gjatë, dhe kemi identifikuar edhe disa shërbimet të tjera të cilat ne gradualisht do të fillojmë të për herë të partë aktivizohen në kuadër të shërbimi spitalor. Njën nga to shumë e rëndësishme do tjetë edhe funksionalizimin në tërsi i aritmologjisë në kardiologjin invazive, pra i elektrostimulimit dhe elektrofiziologjisë, një shërbim shumë e nevojshëm për qytetarët tonë. Pashtu në spitalet e përgjithshme do të aktivizojmë dhe do të funksionalizojmë shërbimin e kardiologjisë invazive në spitalin e përgjithshëm të Prizrenit, atje është duke ndërtuar edhe spitali i ri për nëna dhe fëmijë. Në fushën e trajtimit të smundjeve malinja, kancerogjene, sidomos jemi fokusuar të përmirësimi shëndetit të nanës, e denit që kemi fillu brahiterapin për herë të parë gjatë këti muaji në institutin e onkologjisë, po ashtu në fund vitin e kaluar kemi siguruar pajisje mjekësore dhe reagensa për institutin e patologjisë për të bërë diagnostifikimin e hershëm të kancerit të gjirit tek femrat, pra në fazën 0 apo institut që themin e në mjekësi, dhe bashkë edhe me fekondimin artificial dhe laboratorin citogenetik, ne mund themi përmbyllim një cikl apo një rreth të shumicës së shërbimeve shëndetësore që janë të nevojshme për një shëndet sa më të mirë të gruas. Si shprej fillimit të jetës edhe më pas taj edhe më vazhdem sigurisht. Duke se ka shumë punë sigurisht edhe shumë plane, shpesoj të mos mungoj vullnetja edhe dëshira për ti përjetësuar, le temi, edhe mundësia sigurisht për ti përjetësuar gjithto, po ju vazhdimisht keni qenë bashkëpunus me televizionin edhe besoj do të kemi mundësi që ko pas kohë t'ju kemi në studio edhe t'flasim për çdo të arritur. Po, me gjithë dëshirë, sepse ju jeni ata që e pasqyroni punën e institucioneve tona tek publiku, ne jemi të zgjedhur zyrtar publik dhe kemi përgjegjësi për të pasqyruar punën tonë që e bëjmë. Njën nga projektet më të mëdha, ju e dini që gjatë kësaj kohë ishte furnizimi me oksigjen i spitaleve tona dhe unë kam arritur që brenda një periudhe prej, po thuaj se më pak se 4 mujore të ndryshoj në tërsi sistemin e furnizimit të oksigjenit. Nga furnizimi me oksigjen me bombolat të gazta, të cilat është dashur të dërgohen të shtrati, po thuaj se të koka, se cilit pacient, tani ne kemi arritur që 5 spitalet të përgjithshme të bëjmë me rezervuar të oksigjenit në Gjilan, tashme veç ka filluar është funksionalizuar rezervuarin, ndërkohë që kemi dërguar edhe për spitalin e PES të Gjakovës dhe Mitrovicës dhe presim shumë shpejt edhe disa punë të vogla kyqje, kështu të themi të bëhen në atë sistem dhe edhe aty të filloj furnizimi me oksigjen të lëngshëm. Ndërkohë që gjatë gushtit vitit kaluar ne kemi arritur që në Prizren të funksionalizojmë këtë sistem të furnizimit me oksigjen dhe në ÇKUK kemi vendosur një rezervuar me kapacitete prej 20.000 litrave. Pra kemi arritur në tërsi ta ndryshojmë sistemin e furnizimit. Pse kemi bërë këtë? Për dy arsye themelore. Në një, çmimi kosto shumë e lirë i oksigjenit të lëngshëm dhe logistika është shumë e lehtë dhe po ashtu rrezikshmëria për pacientët është shumë e vogël, pra siguria është shumë e madhe. Këto bombola të oksigjenit nuk janë të parapara që të vendosen në secilën dhomë, ato janë të parapara të futen në sistemin qendror, mirë po për shkak të mungesës së atij sistemi ne kemi qenë të detyruar. Tashmë shumica e shteteve, për mos thënë të gjitha shtetet edhe në rajon edhe më gjerë, këtë problemet e kanë tejkaluar. Qysh më herët ne venazuri pandemia, por ja që arritëm ta bëjmë edhe ne. Dhe përveç kësaj kemi arritur të sigurojmë edhe backupin. Pra në rast se nuk funksionon ose në rastet të prishjeve ose dëmtimeve eventuale, qofshin ato afat shkurt apo afat gjata, tashme kemi edhe sistemin rezervë, pra atë backupin e furnizimit me oksigjen. Kjo është nëse nevojshme në situatën aktuale, pra ku jemi me Covid-in, që oksigjeni ka qenë një prej nevojave, le themi, të të gjithë të infektuar. Dhe është investim afat gjatë me dekadat e tëra. Që edhe nëse në shkon Covid-i, që po shpesojmë të bëhet sa më shpejt, të të na duhet, sigurisht. Nërko, do të atë flisim pak edhe për situatën me pandemi në vendin tonë. E thamë që kemi një rënje të numrit të infektuarve, po kjo po ndryshon të thotë, edhe mund të pritën edhe ndryshime edhe me tubime që po i shohin vazhdimisht të ditve të fundi që lidhen edhe me fushatën zgjedhore dhe që gjithsesi është një rrezik i madh për infekcion. Ku jemi aktualisht me kapacitetin spitalor, me trajtimin e pacientve? Po,
periudat e pandemis karakterizohen me këto etapa me ullje ngritje të lakorës të infektuarve, të njëjtën gjë kemi përjetuar edhe ne në Kosovë, dhe tani këtë themi muajin e fundit, sidomos gjatë janarit, kemi një rënje të numrit të rasteve të reja të infektuara, e cila përcillet pastaj edhe me zvoglim të numrit të rasteve të spitalizuara. Aktualisht ne kemi dikun 530 pacientë të shtrirë nëpër spitalet e përgjithshme dhe në klinikat e Qendrës Klinike Universitare të Kosovës. Tani jemi shumë më mirë edhe sa i përket furnizimit me bana dhe material shpenzues mjekësor, ju thash çështjen e oksigjenit, tani më pothuajse kemi të zgjidhur, ndërkohë që me kapacitetet me shtretër po ashtu në bazë të përvojës që kishim, sidomos gjatë nëntorit dhe dhjetorit, ne kemi identifikuar tash të gjitha klinikat dhe të gjitha repartet e spitalet të përgjithshme ku do të trajtohen pacientet nëse veç paraqitet një numër më i madh i rasteve. Jo, ishte dëshmitar që ne arritëm dikon numrin më të madh të rasteve, kishim deri në 1010 pacient, pra 1010 shtretër në javën e fundit të nëntorit ishin të zënë me pacientet e prekur nga Covidi dhe tani më ne besojmë që këtë periudhë do ta kalojmë më lehtë. Kjo do të varet shumë nga sjellja e qytetarëve, nga sjellja e gjithë neve, atë që përmendet ju fakti se jemi në fushatë zgjedhore dhe po shohim tubime neve punëtorëve shëndetësor na shqetëson jashtëzakonisht shumë, prandaj po shfrytëzoj rastin t'ju bëj thirrje të gjitha partive politike, të gjithë qytetarëve që marrin pjesë në këto tubime të kenë kujdesin maksimal. Është e patolerueshme që njerëzit të mlidhen në mas të madhe, as më pak pa përdorimin e maskave dhe pa mbajtjen e distancës fizike. E kuptojmë që është shumë e vështirë të mbahet distanca fizike në tubime të tilla, por duhet pasur kujdes për aq sa është e mundur. Çdo sjellje gjithsesi është më e rëndësishme se sa gjithçka tjetër që ka të bëjë me partitë politike. Çdo sjellje, nëse do të thonim e jona qytetarëve në shpërputhje me rekomandimet që i bëjmë institucionet shëndetësore, mund të reflektohet më vonë pastaj me rrezikim serioz të shëndetit të qytetarëve dhe jo vetëm të individit, por edhe të shëndetit publik. Si do të qoftë, ne si SHSQK jemi të përgatitur të përballojmë çfarë do fluksit të pacientëve, mirë po secili institucion i ka ato limitet e veta, i ka kapacitetet maksimale për te të cilave nuk mund të kalohet. Andaj nevojitet edhe me tutje një kujdes i vazhdueshëm i qytetarëve, aq më tepër kur tani ne jemi në fazën kur po presim që të vijë edhe vaksina dhe pastaj vaksinimi mund të na krijojë një siguri shumë të madhe për sa i përket edhe imunizimit të qytetarëve. Përveç vaksinës që është përmendur, po pritet edhe të shohim se si do të shkojë mbarvajtja dhe shpërndarja e tyre. Tashmë ka pak kohë që keni filluar edhe me marrjen e plazmës që nga ata të cilët e kanë kaluar Covidin. Mund të na thoni më shumë më detaje rreth saj, kush mund të adhuroj këtë plazmë, si po funksionon edhe në shtetet tjera ku e ka nisur këtë praktik më herët. Po falënderit shumë që hapet këtë temë, është një temë jashtëzakonisht e rëndësishme edhe për vetë neve profesionistë shëndetësor, po edhe për pacientët që do të kenë nevojë të marrin këtë trajtim dhe si atë qytetarët që e kanë kaluar tashmë infeksionin me SARS-CoV-2. Nëse kthehemi prapa, juve ju kujtohet fillimi terapisë dhe protokollet e ndryshme që aplikoheshin nga shtetet e ndryshme për trajtimin e pacientëve. Krahas terapisë simptomatike në fillim doli hidroksiklorokina si një mbarë që jepej tek ta pacient, më pastaj u tërhosh nga përdorimi dhe më vonë u futën dy antiviral të ri, favipiraviri dhe remdesivirit, të cilët vazhdojnë të aplikohen në shumicën e shteteve. Ndërkohë, bota shkencore nuk i ndali përpjekjet për të gjetur edhe mënyra të reja të trajtimit dhe njën nga këto ishte edhe mundësia e futjes në trajtim të plazmës konvalescence. Për çka është plazma konvalescence? Është plazma, është gjaku i personave të cilët e kanë kaluar një infekcion, një smundje të caktuar, në këtë rast infekcionin me SARS-CoV-2. Pra principet e dhënjes kësaj terapie që ndrojnë në faktin që qytetarët e cilët e kanë kaluar infekcionin smundjen e Covidit mund të japin gjakun e tyre i cili pastaj nga i gjak ndohet plazma dhe mund t'ju jepet pacientëve që janë të smundur nga Covidi për trajtim. Ndërkohë që ka dhe kriteret të caktuara se të cilët pacient mund të japin, të cilët pacient mund të ordinohet, pra mund të merret plazma. Ne në klinikën infektive, kolegët tonë kanë filluar para dy ditësh dhënjen e plazmës konvalescence, para me datën 4 është dhënë të dy pacient, dje është dhënë edhe të dy pacientët e tjerë,
dhe nuk kemi parë asnjë efekt ansor tani për tani. Duhet të shihen rezultatet ndoshta. Rezultatet nuk mund të priten më një herë sepse ne e dim kozgjatjen e smundjes COVID, por unë do të kisha dashur që të inkurajoj të gjithë qytetarët të cilët e kanë kaluar infekcionin me COVID të paraqiten në qendrën kombëtare transfuzionit të gjakut në Prishtinë apo në qendrat rajonale të transfuzionit të gjakut për të dhuruar gjak sepse gjaku i tyre pastaj mund të jetë shumë i dobishëm për pacientet. Dua të siguroj gjithë qytetarët se procedurat e marrjes së gjakut, kjo është në kompetencë të qendrës kombëtare transfuzionit të gjakut, por për shfrytëzoj rastin që të informoj qytetarët se procedura e marrjes është e sigurt dhe para se të japin gjakun, do t'a plotësojnë një formular, do të vizitohen nga ana e mjekut dhe vetëm ata që janë të shëndetshëm pastaj do t'i nënshtrohen marrjes së gjakut për dhënien e kësaj plazme. E gjithë kjo bëhet në përputhje apo duke zbatuar udhërrëfyesin e protokollit klinik i cili është hartuar nga profesionistët shëndetësor, nga infektolog, anesteziolog, transfuziolog, farmacist klinik, pra ka qenë një grup i madh i profesionistëve që kanë punuar në hartimin e këtij protokolli dhe i cili është nënshkruar nga Ministri i Shëndetësisë. Pra edhe baza ligjore ekziston, baza profesionale po ashtu ekziston, kemi ende dhëna të mangëta sa i përket efektit të kësaj terapie, megjithatë është e preferueshme tek rastet e caktuara. Për shembull, nëse pyetni se cilët pacient mund të marrin këtë plazmë konvalescente, atëherë do mjekët që trajtojnë pacientët të zgjedhin dhe janë disa kritere. Në radhë të parë, ata pacient duhet të kenë smundje të rëndë të COVID-it, pra nuk jepet tek format e lehta të smundjes, janë edhe parametrat vital që duhet të maten dhe duhet, nëse mund të themi ashtu, të plotësojnë këto kritere dhe pastaj mjeku bashkë me pacientin vendosin, edhe pacienti po ashtu do ta nënshkruaj një deklaratë se pajtohet për ta marrë këtë trajtim. Ndërkaq për ata që dhurojnë gjakun, bën të gjitha analizat e nevojshme, pra përjashtohet mundësia e prezencës së ndonjë infeksioni edhe me virus të tjerë të personit që i ka dhënë gjaku, dhe ajo që është shumë e rëndësishme përcaktohet edhe titri antitrupave. Po. Dhe në bazë të protokoleve, ata qytetarë që në gjakun e tyre kanë titër të lartë antitrupave, pastaj e plazmë mund të përdoret të pacientën, ndërka që ata që kanë titër të ullë të antitrupeve, normalisht që nuk mund të përdoret për trajtimin e pacientve, por ajo plazma e gjak mund të përdoret tek pacientet e tjerë me smundje të tjera. Prandaj benefiti absolutisht ka nevoja të vazhdueshme, sepse ne kemi përdet edhe smundje të tjera, trauma, aksidente, patologji tjera, intervenime kirurgjike, ku në të gjitha nevojitet, pra ordinimi i plazmës dhe i derivateve. Pra akoma më shumë një arsye akoma më e madhe për të dhuruar gjak, sidomos tek ata persona të cilët e kanë kaluar Covidin, por kjo ekzistenca ata që dihen të shëndetshëm dhe që kanë vullnetin. Ekzistenca antitrupave po ndryshon dhe nuk po dije se për sa kohë një person i cili ka kaluar Covidin ka antitrupa. Do të preferuat që më njëherë sapo të jetë të ke dalë negativ ta ketë i kalu Covidin të shkoj të dhuroj gjak për ata të cilët janë në nevojë apo për sa kohë mund të ndihen të sigurt, le të themi, nga Covidi, nga ripërsëritja, sepse i kemi tashmë rastet e para. Keni shumë të drejtë dhe periudha kohore në të cilën këta persona që kanë kalu Covidin mund të japin gjakun e tyre për trajtimin e pacientëve është së paku 14 ditë pasi kanë kaluar të gjitha simptomat e smundjes. Pra çdo kush që ka kalu më shumë se 14 ditë Pas simptomet që ka kalu smundjen, mund të japë. Mandej është detyre qendrës kombëtare transfuzionit të gjakut që të përcaktoj bashkë me Institutin Kombëtar Shëndetit Publik, që të përcaktoj titin antitrupave të ai person. Dhe aty ku vrejet që ka titër të mjaftushëm të antitrupave, pastaj ordinohet, ndërka që në raste kur nuk ka titër të mjaftushëm të antitrupave, gjaku përdoret për smundjet e tjera. Pra keni shumë të drejtë, çështja e imunitetit ende është çështje diskutabile edhe në nivele të shkencës botërore, ka studime që mund të zgjas 3 deri në 4 muaj, në disa studime tregojnë që mund të ketë imunitet edhe deri në 6 muaj ose më shumë. Mirë, po gjithë kjo mbetet të shihet në momentin kur personat e dhurojnë gjakun dhe përcaktohet niveli antitrupave. Nëse duhet jetë individuale tek dikush më shumë. Sigurisht ka shumë faktorë që ndikojnë nga aftësia e virusit për të provokuar imunitetin, nga aftësia e organizmit për të kriju imunitetin dhe nga shumë faktorë të tjerë që lidhen me vetë antigjenin e virusit.
Na dalin shumë tema, në fakt sepse e kemi thënë që Covidi mund të jetë edhe asimptomatik dhe personat mund ta kalojnë Covidin duke qenë kontakte apo edhe të panjohur që ta kenë këtë sëmundje dhe mos faqen simptoma, por megjithëse i kemi minutat e limituara, do doja të flisja pak edhe për rastet me reinfektim dhe tashmë të zyrtarizuar i kemi edhe në brenda stafit mjekësor, do thotë kolegët e juaj që tashmë po e përjetojnë për herë të dytë Covidin. Po, ne këtyre ditëve kemi identifikuar rastet të infekcionit për herë të dytë tek pacientët të cilët veç tashmë kanë kaluar këtë sëmundje. Kemi të paktën 5 punëtorë shëndetësor, prej tyre 4 mjek dhe një infermiere që veç janë infektuar për herë të dytë, me gjitha gjendja tyre shëndetësore, paraqitet e mirë dhe stabile. Pashtu, kemi pas edhe rastet e tjera, nuk janë në numër të madhë, për rastet e tjera të cilat në mënyrë ambulantore janë identifikuar dhe janë duke u trajtuar në mënyrë ambulantore ose në për shtëpit e tyre, sepse ashtu si që thate dhe ju, shumica e këtyre infekcioneve, rasteve kalojnë në forma të letë ose dhe asimptomatike, dikon 80-90% rasteve të infektuara kalojnë në forma të leta, ndërkohë që dikon 10-20% e rasteve të infektuara ka nevoj të spitalizohen. Si do qoftë, kjo mundësi e reinfektimit është edhe një arsye shtesë më tepër për të pasur kujdes të vazhdueshëm në respektimin e masave anti-Covid. Tash kjo çështja e mundësisë së reinfektimit është duke u diskutuar edhe në nivele të shkencës botërore dhe kjo mund të ndodhë për dy arsye. E para, kalimi i këtij imuniteti, pra nëse dhe që kanë kaluar një periudhe gjatë kohore nga infektimi parë dhe tani janë zhdukur antitrupat që kanë mund të krijojnë në organizmin tonë dhe nëse bim sërish në kontakt atëherë ekziston mundësia e reinfektimit, ose edhe ndryshimet gjenetike të cilat, mutacionet të cilat janë duke ndodhur në virusin SARS-CoV-2, mund të paraqiten si faktor për mundësinë e reinfektimit për shkak se këto variante të reja të virusit, edhe nëse organizmi ka krijuar imunitet, tani këto tipe të reja të virusit mund të shmangen, mund të anashkalojnë këta antitrupa ose këtë mbrojtje imunitare, dhe një arsye tjetër është ndoshta është shumë individuale, por është raste më të rralla, disa individë dhe mund të mos krijojnë fare imunitet edhe nëse kanë kaluar një herë këtë sëmundje. Pra, e gjithë kjo bisedë duhet të ndjerë në përfundim që duhet kemi shumë kujdes, duhet të vëmë shëndetin tonë dhe të tjerëve për para së gjithash edhe të vazhdojmë të mbajmë higjienën, distancën edhe maskën, pa dyshim kur jemi në ambjentet e jashtme. Doktor, faleminderit shumë për gjitha informacionet edhe shumë temat e tjera mbeten sigurisht pa u prek, por shpresoj t'ju kemi përsëri shpejt mysafir në studion tonë dhe t'flasim edhe për të tjera. Faleminderit shumë, me gjithë dëshirë, suksese edhe juve dhe një ditë të mbarë të gjithë qytetarëve. Gjithashtu, faleminderit shumë. Kemi përfunduar kështu këtë bisedë, do të shkëputemi të nderuar shikues për pak marketing dhe kthehemi më pastaj edhe me rjedhën e programit Filmmëngjesi Kosovë.